Vajza 8 vjeçare gjen shpatë 1500 vjeçare në liçen. Vajza 8 vjeçare ka gjetur një shpatë 1500 vjeçare nga liçeni në Suedi, si një skem ndër filmat e King Arthur apo Harry Potter. Në pushimet verore, vajza të roqi lart një objekt të panjohur për të nga thellësia e liçenit Widostorn në Suedi. Saga thot për një radio lokale dhe local, ndjeva diçka në ujë dhe ngrita atë, dhe pashë ishte një dorezë dhe shkova t'i tregoja babit tim, sepse ajo duke si një shpatë. Shpata e të rrejshur nga liçeni i Widostorn fillimisht mendoj se ishte rreth 1000 vite, por një vlerësim i ri nga një ekspert thotë se ajo daton 1500 vite më parë.